historisë sonë. Tashmë e përfshirë në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale të UNESCO-s. Së bashku me xhubletën, një tjetër pasuri e rrallë tradicionale, do të vi përpara jush me këngën Xhubleta, mjeshtri i madh i lahutës shqiptare Pjetër Matusha. Dhe më pas do të ndjekim këngën Mjeti i Malet Skënderbej nga Gjergj Leka dhe Agustin Ceka, një homazh për heroin ton kombëtar dhe idealin e lirisë nga Gurra e Kurbilit. Yes.
kulturore të fëmijëve Kurbin me Vallën e Linjës, punuar nga koreografi Ermal Lusha. Dhe me njëherë pas tyre do të dëgjojmë këngën Tir Nana Tir nga Angelina Gjegji. Le t'i ndjekim.
Vjojnë me një këngë shumë të bukur, Gjalla Dek Nusen Tmabini, nga dy këngëtarë të talentuar Motër e Vëlla, Dhurata dhe Halil Aliaj, dhe më pas këngën Fatimia nga Mide Aliu.
Kurbinit, një pasqyrë e zakoneve të bukura familjare, ku kënga dhe vallja bashkonin të gjithë njerëzit. Interpretohet tani nga Gura e Kurbinit dhe vazhdojmë me një deklaratë krenarie me këngën Jam Kurbinas. Vjen sërish në skenë këngëtarja e mirënjohur Durata Aliaj. Përshëndetje gjithë dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit që jeni me ne sonte. Ju përshëndes nga zemra të gjithëve në emër të grupit Gura e Kurbinit.
midis forcave shqiptare të drejtuara nga Skënderbeu dhe forcave të ushtrisë osmane, ku ne pohëm një fitore të jashtëzakonshme. Ndjekim këngën Albulena nga grupi i burrave dhe vijojmë me folklorin Kurbinas me një ninu të ëmbël përkundër djetin nga Vjoca Greca.
nxënësi i talentuar i Qendrës Kulturore të Fëmijëve, Leo Gjoka, i cili është formuar në kujdesin e profesorit Pjetër Limani, dhe pas tij do të ndjekim këngën Rapsodët e Kurbinit. Rapsodët e Kurbinit kanë ruajtur në vargje trimërit, betejat, besën dhe nderin, duke ja përcjellë historinë brezit pasardhës në këngë. Këtë traditë të hyer, sonte e sjell përpara jush këngëtari i njohur Kurbinas, Kurt Lika, duke ndëruar Rapsodët e Kurbinit, të cilët nuk janë më mes nesh fizikisht, por janë me trashëgiminë kulturore që na e kanë lënë si poeti Lek Gega dhe rapsodët Ali Halili, Sejt Lika dhe Not Seferi. Le t'i ndjekim!
Kënga e fundit, një këngë që përmbledh gjithçka, bukurinë, krenarinë dhe shpirtin e Kurbinit. Një lule që ka qelur në histori dhe vazhdon të lulëzojë edhe sot. Një këngë që ka dalë nga zemra e Kurbinit dhe ka udhëtuar ndër trega, duke u dëgjuar e kënduar në mbar shqiptarinë, në çdo dasëm dhe çdo sofër gëzimi. Këndon Kurt Lika, shoqëruar nga grupi Lulja e Kurbinit.
Faleminderit shumë. Faleminderit, mësimi u takoj filmin tjetër. Faleminderit shumë. Falenderojmë ansamblit Gura e Kurbinit, të gjithë instrumentistët, këngëtarët, vallëtarët dhe udhëheqësin artistik Vladimir Cara, një të fuqishëm. Ju falenderoj.